quhet. Të uroj sukses. Të uroj sukses. Loja quhet Hajde ikim te Komodita Home. Bëjmë logje Kavaje. Ça na ka shpëtuar sot? Pa përdoj. Ah. Je bërë si çokollatë të hash kështu copa copa, krap, krap, krap. Hajëm, Ester. Hajëm. Qa shkon? Anë thash dhe këmë bëllujnë. O, zoti mas. Qa? Ua! E kupton Ester? Vadita, lava verandën, e mblodha dhe zorrën, e i thash dikën mbyllun të lajthia. Isha duke vat. Që merre me llafë? Duke vadit në ëndër, a? Edhe merre me llafë, në gabimo. Qa? Merre me llafë. Hajde flas, bëjmë logje Kavaje. Hajde, jo, logje puke. Logje puke. Që logje? Do flej gjumë. Fal bëj mama ta vë pak të shallin se kam këtë fustanin kështu që kur shtrihem. Mm. Kur shtrihem e kam problem. Po të pak shkirim poshtë. Sa kry kështu, a? S'ko më thej, se me pa thej. O, a të lutem ngrije pak zërin. Që ti thonë njerëzit, ma morën kështu për... Ja. Qa jam të më jam anë, qa jam. Po më rashë, bëha morë e gjëmë dur. S'të më në gjokësha. Qitëm lirisht në... Me ketë. Lirisht. Se... Ti nuk e din se... Tash, më marrë një mundësi, për shumë me nxjerrë. Nxjerr një. Ose dy në kokë në kokë këtë të nxjerr. Gjëmë mu. E di, di, di. E nxjerrim kollaj. Se po të asë llogaris. Ato... Agaj, po ngrije pak zërin më jetë. Se se më e lirova gojën parës, po s'më hap. Hajde tash ç'a do shajmë? Tani? Ç'a do shajmë? Po, në tavolinë, që si thashë, s'më dëgjove? Mm, a, ti? Po, gru. Jo, së lirë në rregull. Po, si më të rrejt, kur gjo, e di sigurt. Po të kërë njënë ti. Si të bëthë njohë, dhe. Ha? Si të bëthë njohë, dhe, për krytë të nërë. Kush i? Po, shofë. Si të që? Si të bëthë njohë, më rëpë shi, Po për që ti thash vështanga? Nuk jam kundër asaj për zotin. Unë jam, si thyn, ajo mbështetësja më e madhe atyne, krejt shokët i kom. Po, shumë është keq. është më, për zoti po, po është shumë keq këtu, shpirti është ashtu. Se bëtha jote, çfarë dush bën? Po në shpirt. Kjo është budallaq. Në shpirt jesh ashtu është shumë keq. Si ky që është, idiot. Njeri prisht, njeri flliqun. Kur s'e kom dash, pi ditës parë edhe s'e du. Qa të bëj? Intrigant. S'di be unë të aktroj, unë s'di të bëj këtu loja e moja. Du, du, s'du, s'du. Se du, se në bajtë. Burri Allahit. Grua e keqe. Rri nëpër dera, nëpër cepa. Që për zoti isha që këputën që këtu e i gju. Si thyn flejsha e zgjumë. Se e ke kap ti duke përgju? Po. Ti e Si s'e kom kap, a di çfarë të kap me tring? Unë kam kap me po ti. Tring, a di çfarë të kap me unë e kom kap. Te korridori tringit e thirrëm Flevic, se folte për mu diçka për Erandin, dhe me e ke qenë ti aty jo. Po, ke qenë që ka fol për që kanë diskutu se ka Sa herë kam kap unë ashtu. Po. Se ka, a, po, e kom kap kështu e, se herë, a, po Albën sa vinte përgjonte këtu në banjo me limin qa hynën e se në, atë, më nuk e llogariti, po unë vetë me sytë e mi, se folte me Randin për demeksini njof ju, ku e di qa, ne bëshim këtë sfidën e tringut, kur erdhëm, e thirrën yllin Plevic. Edhe unë thash, Rand, edhe Randi nisi të më të tregoje, nuk e ndëgjova se doli për Plevicës, po. e thash, e Rand, thash, e thash, kështu ja bona, thash, shif si ndëgjon. Edhe ve shkova ke dera, shta, pe kom qel, e di farë trishtu me kap xhokerin e kapi. Thash, e të po edhe, thash, e, thash, thash, gjetën dy të natës, thash, me fshi, tha, po jo më thamë Plevic, tha, jo më thamë Plevic, po. Tha më tha Plevic ta fshi këtë atë. Thash, tash do hi të pyet, ja nisi qeshe. Edhe thash grua e keqe. Thash ec hyn, thash folim haptas. Sa herë. Ma të gjo, gjo ta ma, si burrë. Pse po më qifesh më gjo? Sa herë ma ka bo më ashtu. Unë flisja me Nurin ande në cepash, veç kur e shifi te frigoriferi, Goldenit aty në cep të nejtë. Shko, sa shkonim ne, boti gjasme se kur mbyllt ato sirtarët. Po, kë sikur se po punë, po. 100 herë me pse një herë? Sa budall. 100 herë. Të thë ma, hajvan. Ta thonë ftyrë edhe pes pare si jap. Ua, si e bërë si çokollatë. Rrofsh. E mendon sa ti. Jo, i thash Big Mama, sa gjytë rrymë. Ani ki tjetri. Oh, Allah. Ky sa fake duket edhe sa Shumë lojtar i dobët. kompetent, asi E as more buda, se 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 një muj ditë si e duk se je në shtëpi se ekzistojsh, si e vrejt fare. Unë qamë të thanë krejt Shyqyr, faleminderoj, u i thash adresën e Andueli që qitën pa. E mbosi si i ditun Për si. me tha, a keni kështu, a keni kështu urdhë, kështu ne, me më dhanë ne punë. Po atëherë, s'ke i rëvërtuar dhe punë. E lashtë se jo, thash se. Jo, maru, jo, tha kot thash se s'do e kisha bo. E lashtë se mo, e më la mutin me Po. Të ka provoku, si me cigare, Ndize se boni muzikën, kësaj. aha. A, edhe për ty diçka, po isha. Tani që për këtu. Po, Po le se që tha që parë, po ha. qa, qa tha pa? Unë se kam besuar që do, do më bëje ti mua plan, tash ti mendon se në fle natën gjumë dhe mendoj se ti të bëj ai plan bastëse, që ke fare ti. Pa plan i ke po ti. Po zemra pse del me të kuqe? Punon, derisa s'ka. Po kod më s'kam bërë asnjë, po kod i thash tani e gjetë ti me bële thash nga fundi me mua. A, Ha, që ke. dhe me kërin ti edhe bësh plan për... Po, unë me ju pra, që si të fusim. Po, si unë me Ronin të që kena ndejt, kena po plan për atë. Thash, unë s'kam fjenë gjumë natën, tash kam bërë plane. Do mi dhënë Si ti t'ja vetës bëj? ka të vështë. Po, e, bravo, do më të jap rëndësi. Do mi dhënë ti vetës. Ja, ne po ja. E, Loçka, në ndër e kom pa. I kom pa të dy njerëzit. Njerëzit. Çka? Po e arrin po se. Ne rrinë ja, Tash- po diskutojmë për të. Ne që vetë me me kësy. Të Kërci, dy varëset i kom pa në ndër. seriozisht, Ronin e kom pa dje edhe. kam fjetë shumë keq. Kishim shku në Greqi, se zër të po plane non stop mendja. Po, Edhe, qa pash më, edhe di qa pash. unë det isha, po s'di me kë isha. Unë e di, ishte edhe Roni me Klerisën, ishte edhe unë. Dall. Me një shoqente. Jo, Edhe pash, oh, lek. lek, Po, po benon, është mirë. po, Qa është një? Kush është? kak. Kak? Kak? Zërë pse isha, bën idioti. po, si isha shtash të e pastru ato kakat e bekave, E beka. capeve, po, bajgat edhe. I përzivene mendimet, shkoj në Greqi, shkoj janë tje, shkoj këne, Ronin e fola, Po, pro. ke mund të ç'kisha? Na fal. Po mendime të kak. Ke kaka që kisha. Si? Të kaka që kisha. Po këtë kombinimet, do me thënë dje fola Ronin, e mendova këtë shoqen. E, Mendojsha të shk- të shkoj në Greqi, shkoj andej. Ka thonë ëndre, Po, po, mund të ke prit, prit. përshku. Po, ditësh, me gjithë shkove pastrova kakat edhe më bo një kombinim i mendimeve. Edhe shumë mirë, e ke ndoshta i ke një mesazh dhe me një kak mund të shkosh ti në Greqi që ti tish. Një zot e di që sham pret kur dali unë. Atëherë duhet kur dal duhet me ndru gomat e makinës. Si kam dime. Unë se di. Cirkulacionet, u kasko. Në më shumë për robë. Edhe më se s'kena lek shkojmë kërkun, ma mirë nis punojmë, këndojmë, e, po, e sh... A u be ky kur pallën këtë tjetri. Që lajta ma mendjen e ka këtu që folim ne ta dije. Dukesh në pasqyrë, s'ka nevojë. Synoj zije Qa ke prishti edhe ke ndreq? Të ma në shtije Qa ka ndreq? Andrea parë se erdi gazeti tha, E mur me ndreq tha, para do ditëve tha ja ka fut tha në shkelm tha. Edhe e kish marrë me ndreq edhe tu po kush e ka prish. Pa shkallë. Në? Shkallë të kanë çmontu këto. Dërë me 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 avar po me. Dhe më kërësë ata këtë, tani se në mërë më. Ku që se që në gjithë. Flet me vete idioti. Am Gjon. Ha? U që sot që mëngjes, ja palova që mëngjes. Sa e bukur është kjo kënga, o zot. Kujt të pëlë? Në shumë mirë, ja përkëshë. Nga di mojtë. O agaj, po të lutem ngrija pak zërin, aman. Po, e pas se si hanë të unë, e u harxhu, e pas se s'ka, u duket shumë pa lidhje me atë storyn e fundit, a është tash, dhe me kom arsye me ty për krye fermëllë. Së në gjokë marrë unë, më të mirë se ju, që të luan? Ja çokoladë, ja çokokat. Ti si çokoladë për torta, e zeza. Unë milk. A, milk. Së rovës. O... No, no, o mi... Akullore ma... Akullore të amforës, për Tetovës. Tetova i ka akulloret më të mira në botë. Pse tallësh? Po jo, mund të Fakt vinë do të vinë ato se Do të vinë më herët, pa. Qa, duhen 70 orë. Më falë, vetëm mua më bën mikrofoni me të kuqe. Edhe mu. Apo? Edhe mu ka po. Mu së më bën me të kuqe, a gjithë e kom prisht. Vetëm do të zgjosh se ja kupton. Se vërtet, e zgjosh në mikrofonin kundërshtar. E si zotë e duke shku. Si rri. Çobi. Kam nevojë për masazh. Ku do për ne? Ah. Ku si na sa kena nevojë. Mi zu në durët se mora kafe të ishi, se në që... Ka more? Kafe, me një dorë kisha kafe, më zonë ti dorën. Po, do të thotë ja kake. Ki... Pije. Pije thash mami kafe. Ja, Ue, na mbarova. O, zot. Mama. Mm. E ndajnë edhe 14. Po që të bëjmë, mo? Dje, dje... Shkallova, kike. Se ke shënu Ky datën fërere, 6. ha me mu më plevit. Se ke shënu datën 6. Qa tash, tash. No, ne, ne. E gja për drejt, ki bonin apo që do thi? E gja për drejt, a ki do me? Të boja. Ha? Të boja. Që do Që? po? Bukë të shtina për bëjnë një gjellë. A, të ndo. Ke bizelje, ke Nuk e karota, di kom pse mira. më ti se na pa. Edhe mish të gërim ke, ke... Sëranu. Së më gjova të. Aga e map, këngën e Ronit, pres e kom pa nëndër. Shele beti. Që ky merë të rëndë Qa këngë e ka vu? Da, u qëmë të të bëhet më kështu. Hmm? Nëse? Kryqet ka mbet bardhe ke? Se oqe? Jo kryqi këtu, qa të rinë kryqi? Ku kam Te qafa. Levize? O agajde, vësh pak këngën Obsessed. Të lutem. Aga, dhe vendosër pak majën Andreas. Jo, majën. Roni. Jo majën, komplet. E Roni. Majën vendosja Andreas. Mu Ronin, please. Vajde, ka vajde Andrea, aga, ma vendos pak. Majën, sa budallo. Andrea se më t'jetë bo live, se më t'jetë bo live jashtë. Andrea kërkon aga të vendos majën. E që është ashtu rëndon pa? Shtriu ka krajim. Shtriu shtriu. Oh, oh. Mama, të lutem të më qepësh çik pallon. Çe? Çe të bre? Do më qepësh pak pantallonat. Të veç çik mua në Au, prapë kje për qep, më ka lodh këtu e qep. Qep. Made in Romania. I am from Bosnia, take me to America. Only I want to see. Versus liberties, citizen state, take me to United States. Që zgërdhihesh më? Që ishte? Që që ishte, bo? Jo shtypsha faqet. Ushi e bë si çokoladë. Oh, fillu të dy. Ke marrë gjë. Fillun të dy. Oh, një, lutem, më ndjem shumë shumë të Që ke marrë budall? No, no, më lutem, kam ato, Se ekzagjeron çdo. Kam ato, kë e ke? Kam ato. kam ato të mirë. Ua, që si ka dalë, eh, si gjëtërën. Bravo, gjyto, gjyto, shoku im. Do ne palë boksë do të bëm? Të. Se herë kur thëmë s'kom që të veshi linot, do. Ku që mi unë se ne që i krahin që kështu kjo, thot. I adore you. Qa do kisha ime? A thana tjera, gaj? A thana tjera, po? Tani çfarë do? Po jo me bluz bardh, o vlla, me bluz të zez. Edhe bardha i shkon mirë. Bardh, bardh, me atletet bardha. Provo një. Bardh edhe atletet e bardha. Ma cool. Provo.